Narta ka qenë kryefjala e festimeve në këto fundjavë, këtë të shtunë të fundit të shtatorit, që ka përkuar edhe me festën e verës. Në panajirin organizuar me këtë rast, kryetari i Bashkisë Vlorës Dritan Lili ka vizituar të gjitha stendat e panajirit në festën e verës në Nart. Kryebashkia ku ka deklaruar se ky aktivitet do të kthehet në një traditë të përvitshme. Dhe vetëm në Nart mund ta gjesh këto produkte të kthehen në produkte tradicionale që nesër duhet kthehen në patenta për t'u shitur gjithë turistëve që vinë në këtë territor. Dhe është vërtet për t'u përshëndetur iniciativa këtyre njerëzve që ruajnë traditët e vjetra për ta të frut do të themi që prodhohet nga një pemë e veçantë, këta njerëz e kthejnë në një produkt që e përdorin në shtëpitë e tyre dhe që nesër është një nga ato produktet që duhen promovuar për të shërbyer tek vizitorët dhe tek të gjithë ata njerëz që vendosin të kalojnë pak ditë në Nart ose në rrethina. Kjo është e Nartës. Dhe dua që të vazhdoj të bëhet efort pikërisht këtu në Nart. Vlora ka plot aktivitete të tjera që ti bëj, po unë doja shumë që ky aktivitet të kthehet në një traditë të përvitshme dhe të kujtoj atë festën e rushit që të kemi evente të tjera në vazhdim dhe ta zgjasim sezonin turistik në Vlorë. Leli thotë se mikpritja e shqiptarëve nuk mungon, duke u bërë një ftesë të gjithëve të vinë në Vlorë dhe në Nart. Të bashkojmë produktin që komuniteti ja ofron me kaq shumë bujari me një buzëqeshje shqiptare që është Smile Albania për t'ju thënë të gjithëve, mos kurseni që të vinin në Vlorë, mos kurseni të vinin në Shqipëri, një buzëqeshje shqiptare që është nga më autentiket në botë, nuk ka për të munguar, për mbi të gjitha nuk ka për të munguar mirëpritja dhe produktet tradicionale si ato të Nartës që po vizitojmë sot. Vërtet Vlora është vendi që duhet vizituar. Pasi ka provuar të gjitha verrat e ekspozuar në panajir, kryebashkiaku Dritan Leli u shprej kënaqur për traditën e festës, që dikur ishte festa e rushit në Nart, por sipas tij, rikthimi në traditën e vjetër të Nartës do të jetë kështu, një vlerë e shtuar për paketën turistike që Vlora ofron. Unë thjesht mora një shije në respekt në radhë parë të gjithë vizitorëve dhe në respekt të kantinave që kanë sjellë produktet e tyre këtu, për të bërë gëzuar dhe për t'ju thënë që kanë mikpritjen dhe mbështetjen time që të bëhen pjesë e çdo eventi tjetër që ne do të duam të organizojmë në vazhdimsi. Unë dua të falenderoj organizatorët, sigurisht dua të falenderoj Margaritën për mbështetjen e madhe që ju dha, shoqatën e të gjithë njerëzve që u bën pjesë e këtij kontributi të madh për të rikthyer traditën e festës së rushit dhe të verës në Nart. Dhe mendoj që kjo është një fillesë e një feste që duhet të vetë vendasit ta mbështesin maksimalisht në mënyrë që të kenë më shumë vizitor, jo vetëm në muajt e verës, po dhe në periudhën e vjeshtës, duke pasur parasysh traditën e madhe që nartiotët kanë pasur në prodhimin e vreshtarisë dhe me gjitha mbi produktin e verrave që kanë qenë nga ato që vlonjatët i kujtojnë me nostalgji dhe rikthimi në produktin e vjetër të Nartës do të ishte vërtet një vlerë shtuar në paketën turistike që Vlora ofron. Panajiri është vlerësuar edhe nga banorët të Nartës, por edhe nga prodhues të verës. Po duket një aktivitet me shumë gjallëri. Ka një pjesë marrje goxha të këndshme dhe pritet dhe të ketë një nivel të lartë të produkteve. Kemi sjell gjë tradicionale. Bukën që është traditë që e bënim në përdasme që quhet bukace. Kemi sjell tavët që është tavë me peshk, tavë me ngjala. Kemi dhe bazdanaki themi neve. Ndërko, më tradicionale që bëhem në dasma, kemi shishqekun, e kemi këtu. Kemi muston që e bëjmë nga vera. Është një risi e mirë për zonën tonë, se zona jonë është e ngarkuar, do themi, ose është plot me vreshta edhe është një gjë e mirë që organizohet plus për emrin që kanë arta vetë për nga prodhimi i verës. Ju falenderojmë për këtë panajër që është organizuar këtu, ju falenderojmë edhe Yusi Media. Ne kemi mbi të gjitha një verë shumë të mirë dhe shumë cilësore. Ne paraqitemi jemi nga fshati Panaja dhe kemi dalë këtu me produktet tona. Jo kanë tinë paraqitjen me varietete të ndryshme, autotom verëna shqiptare, të bësh më shpesh panajire që kantinat e verës le të pasqyrohen dhe të përballohen me njëra tjetrën dhe të fitojë cilësia. Sot është festa e verës. Kjo festë është festuar që në kohërat të vjetëra. Metode që u përdorë kësaj rade, është një metode e rekur.